Po ta shihni për pak minuta foton kryesore, me siguri e keni gjetur personazhin. Bëhet fjalë për aktorën Olta Gixhari. Ka qenë vetë ajo e cila një bisedë me ndjekësit e saj në Instagram ka publikuar këtë foto të fëmijërisë. Një prej fansave e ka pyetur për kujtimin më të bukur të fëmijërisë dhe ajo ka ndarë një foto krah prindërve të saj, duke treguar se foton e ka shkrepur motra e tyre. Me këtë detaj të fundit, Olta Gixhari tregoi gjithashtu se aktualisht ruan një marrëdhënie të mirë me motrën, me të cilën u tha se nuk e kanë patur komunikim për një kohë të gjatë. Kujtojmë se që pas pjesëmarrjes së Big Brother VIP, Olta Gixhari është kthyer një ndër aktorët shqiptarë më të përfolura, si për jetën profesionale, edhe në atë private.